Shikues të nderuar, ju përshëndes, ky është ditari informativ në RTS Gjirokastra, ju njohim fillimisht me disa nga titujt kryesor. Disa prej investimeve për vitin 2022 në bashkinë e Dropullit pritet të nisin për gjatë javës që vjen, ku një rëndësi e veçantë i parashikuar nga buxheti i këtij institucioni është infrastruktura e zonave të thella. Prej vitesh bashkia Konispol vuan problemin e energjisë elektrike, kjo për shkak se rjeti është i amortizuar si në qytetë ashtu edhe në zonat rurale. Kryetari i këtij institucioni Shuaj Beqiri pohon se kjo vjen si pasojë mungesës së investimeve ndër vite. Zyra e kadastrës në rrethin e përmetit prej kohësh përballet me problematikën e mungesës së ajzhurimit. Kjo është një çështje shqetësuese për banorët, pasi në mungesë të certifikatës së pronësisë, ata nuk mund të shfrytëzojnë ato për biznes. Përgjatë kësaj periudhe në zonat e mbrojtura të qarkut të Gjirokastrës, një vëmendje kushtuar nga AZM janë pikërisht minimizimi i gjuetisë dhe prerjeve të palishme të druve nisur edhe nga sezoni dimëror. Për këto dhe të tjera informacione ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim. Disa prej investimeve për vitin 2022 në bashkinë e Dropullit pritet të nisin që gjatë javës që vjen, ku një rëndësi e veçante parashikuar edhe nga buxheti i këtij institucioni është pikërisht infrastruktura e zonave të thella. Në fillim të çdo viti buxhetor, interesimi i opinionit publik është tek investimet. Çfarë investimesh do bëjnë në infrastrukturën e çdo zone të çdo njësie vendore, qoftë nga fondet lokale, nga fondet e qeverisë apo edhe nga programet e ndryshme europiane. Po çfarë është parashikuar të investohet në vitin 2022 në bashkinë e Dropullit dhe në zonën e Pogonit? Për këtë jemi këtu, pranë godinës së bashkisë Dropullit, ku do na flasë kryetari i bashkisë Dropullit, zoti Dimitraj Ktoli. Nga buxheti i shtetit, siç e dinë të gjithë, janë drejt mbarimit ujësjellësat që kanë filluar para një viti edhe një vit e gjysmë një pjesë të investimeve. Ujësjellësat besojmë deri në prill-maj do jenë drejt mbarimit. Nga buxheti i bashkisë është vazhdimi i projektit evropian që kemi bërë rrugën që shkon te kisha e shtëpisë, me që ai projekt ka mbaruar me sukses nga ana e bashkisë, është likuiduar, projekti ekstrover na dha fazën e ditë. Fazën e ditë ne bëjmë rrugën hirëse të fshatit Bulearat Bodrisht, e cila nga buxheti i bashkisë do paguen 29.122.000 lek, ose 299.420.000 të vjetra, që paguen nga buxheti i bashkisë. 20% që është TVSH-ja dhe 5% që është pjesa që paguan bashkia. Se projektet evropiane, po nuk paguaj dhe bashkia, nuk mund të funksionojnë. Gjithë buxheti këtij projekti është 680 milion lek të vjetra, i cili projekti është e nderuar, ka dalë dhe fitusi dhe ditën e hënë, po e them tani para kamerës tuaj, ditën e hënë fillon investimi i rrugës Bodrisht-Bulerat. Nga buxheti bashkisë kemi vazhduar një pjesë me Gambione që lidh tre fshatra në Dropull të Sipërm, fshatin Likomil, fshatin Klishar, Selo. Një pjesë është bërë vitin që kaloi edhe nga buxheti bashkisë kemi vënë 81 milion lek të vjetra ose 8 milion e 100 mijë lek të reja për të vazhduar pjesa e Gambioneve, se aty çdo vit kemi problem me rrugën që del për roj dhe na prish rrugën. Nga buxheti bashkisë kemi për të bler një mjet eskavator ose GCB. Nga buxheti bashkisë janë vënë rreth 30 milion lek për të bler një mjet i cili do na ndihmoj, do mundësojmë problemen më të mëdha të rrugës së Pogonit. Me thëmë për mirëmbajtjen e rrugës, veçanërisht ai mjeti do jetë aty, se atë e kemi diskutuar dhe me këshillin bashkiak, që ai mjet do jetë në Pogon, të më shumëtën e kohës që të punoj për të mirëmbajtë rrugën e Pogonit.
kemi vën 32 milion lek për një kamion vetë shkarkus, që prapa i duhet për mbledhjen e betjeve dhe për shumë punëra të tjera të përditshme që kemi në bashki, që ato janë në këtë buxhet. Edhe likuidimi i fazës së ditë të rrugës së Vrisera, që është 12.239.000 lek, se rruga Hirja në Vrisera është bërë me 2 vjetë pages, viti parë ka është paguar një pjesë dhe si vjetë është për të likuiduar viti tjetër. Këto janë projektet që do bëj bashkia më të rëndësishme, se punrat të vogla do bëhen në çdo fshatë si që janë bërë, por nuk janë nga buxheti bashkisë, janë nga donatorë të ndryshëm, janë nga edhe në bashkëpunim, si që kemi bërë në fshatin Dervitsian, me kryepleksin e fshatit, kemi sistemuar përrojën në një lagje të Dervitsianit, ashtu do bëhet në bashkëpunim, me çdo kryeplak do bëjmë në çdo fshat punat të tila. Ato punat nuk do ndalojnë asnjëherë. Për këtë vit buxhetor priten edhe investimet të tjera. Kanë depozituar bashkia dhe zyrat përkatëse në bashki projekte të tjera për investime në infrastruktur. Për hir të transparencës, zyrat përkatëse të bashkisë, por edhe vetë kryetari ishin të përmbajtur dhe thonë që nuk mund t'i deklarojmë në këtë moment. Por atë është Gjirokastra, Kristaj Gja. Për disa vitesh bashkia Konispol vuan mungesën e energjisë elektrike, kjo për shkak se rjeti është i amortizuar si në qytetë, ashtu edhe në zonat rurale. Kryetari i këtij institucioni, Shuaj Beqiri, pohon se kjo vjen si pasojë mungesës së investimeve ndër vite në këtë drejtim. Problemi më madhor në bashkinë e Konispolit, jo vetëm në qytet, por edhe në zonat rurale, ngelet shkëputja e shpeshtë e energjisë elektrike. Ky problem, sipas kryetarit të kësaj bashkie, Shuaj Beqiri, është evidentuar prej vitesh. Ai pohon se kjo vjen si pasojë mungesës së investimeve dhe amortizimit të rjetit. Beqiri kërkon që për këtë problem të merren masa të menjëhershme, pasi shkëputjet e energjisë elektrike ndikojnë jo vetëm tek banorët, por drejt për drejt edhe tek fermerët e zonës. Besoj dhe jemi në pritje dhe shofim reagimit me budgetin e këti viti për ndërhirje, sepse shoj që kam thënë që në që se ka problem kryesor bashkia e Konispolit është thjesht problemi, dhe më thëmë problemi primar është energjia elektrike, e vetëmja gjë që nash qëtëson sot, sepse pjesa tjetër janë rezavruar, por problemi i energjisë elektrike është shumë problem të cilën jemi në pritje. Kjo vjen si shkak i amortizimit të rjetit, më thënë, kjo është ndërtuar që kur është bërë elektrifikimi në stacionin në Livadia. Linjat janë ato, që janë të transmitimin nga Livadiaja deri në Konispol, deri nga Ksamili, deri në Mursi, nga Livadiaja deri në Jajar, të gjitha të treja fitrat që na furnizojnë, dhe problemi është që është një rjet të jetë i amortizuar, një rjetë i shtrirë në lumenjë, në prejnjë, në gjendjen më të keqë. Me problemin e energjisë elektrike, veç bashkisë e Konispolit përballen edhe bashkitë të tjera në rrethin e Sarandës. Zyra e kadastrës në rrethin e Përmetit prej kohësh po përballet me problematikën e mungesës së ajornimit. Kjo është shqetësuese për banorët, pasi në mungesë të certifikatës së pronësisë, ata nuk kanë mundësi që të shfrytëzojnë tokat për biznes. Zyra kadastrës së rrethit të Përmetit prej kohësh përballet me problematikën e mungesës së ajornimit. Përfaqësuesi i kësaj zyre, Gilberto Jaçe, thotë se kjo mungesë është shqetësuese, pasi qytetarët hasin vështirësi në pajisjen me dokumentat e duhura të pronave të tyre dhe nuk mund t'i zhvillojnë ato për t'i shfrytëzuar për biznese ose në sektorin e turizmit. Një problematikë me cilën përballet zyra e Përmetit është mungesa e ajornimit të plot gjithë territorit administrativ të rrethit të Përmetit. Ka disa zona të cilat në fakt janë dhe me një aktualisht me një interes të lartë për të zhvilluar pasurit dhe për të ndërtuar në drejtim të agroturizmit, si në zonat e Frashrit, apo në zonat e tjera malore të Përmetit, të cilat për shkak të mungesës së ajornimit, kanë vështirësi në
pajisjen e tyre me dokumentacion ligjor, si që kërkojnë dhe institucionet bashkia apo institucionet të tjera që ka nevojë për këto dokumentacione, dhe kjo krijon një lloj problematike te në zhvillimin e pasurive, sepse i bie që qytetarët praktikisht ato prona që i kanë marrë, që i kanë marrë me qoftë me ligjin 7501 apo me ligje të tjera, të mos i do disponojnë dot lirshëm. Besoj që drejtoria ka në plan që të bëjë zhvillimin e këtyre zonave duke përfunduar dhe gjithë procesin. Disa nga zonat më problematike ku haset mungesa e zhvillimit janë Frashëri, Ballabani, Piskova e të tjerë. Për gjithë kësaj periudhe në zonat e mbrojtura të qarkut të Gjirokastrës, një vëmendje e kushtuar nga ZM janë pikërisht minimizimi i gjuetisë dhe prerjeve të druve të palishme, nisur kjo edhe nga sezoni dimëror. Përgjatë kësaj periudhe në zonat e mbrojtura të parkut të Gjirokastrës vjet re një vëmendje kushtuar nga ZM-ja pikërisht për minimizimin e gjuetisë dhe prerjeve të palishme të drurve, nisur kjo edhe nga sezoni dimëror. Sipas Astrit Taka, specialist pranë ZM Gjirokastër në vitet e fundit, edhe pse ka patur raste problematike, sërish vjet re një ndërgjegjësim i komunitetit për mbrojtjen e florës dhe faunës. Aktualisht, Agjencia e Zonave të Mbrojtura po vijon edhe në plotësimin e infrastrukturës në parqet si ai Zagorisë, ujrave termale të Bënjës, Parku i Sotirës e të tjerë. Ne në zonat e mbrojtura këtë vit kemi, edhe vitin që kaloi, kemi minimizuar gjuetinë e palishme për ruajtjen e faunës dhe të florës, në zero pothuajse prerjet e palishmeve janë marrë masa që bashkia të mbulojnë komuniteti me drutë e zjarrit. Vazhdon dhe këtë vit, këto dy muajt e dimrit sidomos, që gjuetia të minimizohet. Problemi në është që duhet bashkëpunojnë me edhe me bashkinë, se zonat e mbrojtura janë pjesë kufitare me fondet pyjore të bashkive për kaset, qoftë në përmet, qoftë të këllëqyrës, qoftë të Gjirokastrës. Për sensibilizimin e komunitetit kemi vendosur tabela në hyrje të parkut kombëtar të Zagorisë, që çdo turist i huaj apo edhe të vendit dhe komunitetit të di se të njihet me rëndësinë që ka vetë zona. Pas urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë për paraqitjen e dokumentit të vaksinimit në vendet e punës pranë institucionit Adisa Gjirokastër, për gjatë ditëve të fundit vjet re një fluks i qytetarëve për të tërhequr këtë dokumentacion, i cili në fakt mund të merret edhe online. Pas urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë për paraqitjen e dokumentit të vaksinimit në vendet e punës, pranë institucionit Adisa në Gjirokastër për gjatë ditëve të fundit, vihet re një fluksi qytetarëve për të marrë këtë dokument. Këto ditët e fundit, gjendja në Adisa Gjirokastër ka qenë pak me fluks të lartë, pasi të gjithë personat që kanë bërë vaksinën dhe nuk kanë mundësi për ta printuar vetë nga shtëpia, paraqiten Adisa edhe i asiston edhe i ndihmon për të printuar certifikatën e vaksinimit. Pasi dihet tani urdhri i Ministrisë së Shëndetësisë që të gjithë punonjësit që nuk kanë certifikat vaksinimi, certifikat shënimi apo vërtetim nga mjeku që nuk mund të bëjnë vaksinën, nuk mund të paraqiten në punë. Njëkohësisht, edhe në Adisa Gjirokastër është i zbatuar urdhri i ministres, të gjithë personat që kanë certifikat vaksinimi, certifikat shërimi apo vërtetim nga mjeku janë paraqitur në punë. Ndërkaq, paralelisht me shërbimet e tjera, vijon edhe interesimi i qytetarëve për pajisjen me dokumentacionin e identifikimit, siç është pasaporta biometrike dhe karta identitetit. Ndryshe nga muaj dhjetor, ku për shkak të ardhjes së emigrantëve pati një fluks të lartë, ditët e fillimit të këtij viti janë më të qeta. Periudha e pas vitit, ditët e mëkjen e emigrantëve nuk është se ka pas një fluks të jashtëzakonshëm, është fluks normal. Dhe Adisa e përballon me sukses. Aktualisht për karta identiteti dhe për pasaportë varen deri në 30 aplikime në ditë. Ndërsa për shërbimet e tjera pastaj fluksi ka qenë më shumë për certifikatën e vaksinimit. Dhe gjithashtu duhet të bëja me dje qytetarëve të na më kuptojnë pasi vinë të gjithë njëkohësisht. Edhe neve na duhet të mbajmë radhën, kuptohet edhe me të gjithë pajisur me maskë për të marrë shërbim në Adisa.
Drejtuesi i qendrës Adisa ju bën thirrje qytetarëve të cilët aplikojnë për këto dokumente të paraqiten në kohë për tërheqjen e tyre. Të gjitha ata persona që kishin aplikuar në vitin 2020 pavarësisht muajit, mund ta drejtojnë ato brenda 30 vjetorit të vitit 2021. Në momentin që nuk kanë ardhur ta tërheqin, atëherë ajo digjet dhe duhet të riaplikojnë sërish. Kishte shumë persona që kishin ikur në vendet jashtë shtetit dhe në momentin që kishin ardhur, shumë kishin bërë po themi në janar të 2020-s, kishin ardhur dhe e kishin tërhequr në 2021-shin, brenda vjetorit. Kishte shumë persona të tjerë. Të gjitha ata persona që aplikojnë për kartë identiteti ose pasaport, aplikojnë në datën 14 janar, duhet ta tërheqin të 2022-shit, duhet ta tërheqin brenda 14 janarit të vitit 2023. Ishin këto kronikat e përgatitura për këtë ditar informativ, bashkë ritakohemi në të tjera edicione dera të më pashkë.